55 përfaqësues diplomatik që ka Shqipëria në të gjithë botën, 24 prej tyre u ka mbaruar mandati, e për rrjedhoj duhet që të plotësohen vendet e mbetura bosh. Në fakt, ligji parashikon që ministri i jashtëm Ditmir Bushati i propozoi emrat kandidat për ambasador kryeministrit Edi Rama, më pas ky i fundit i propozon po këto emra për dekretin presidentit të Republikës Bujar Nishani. Pra, e thënë ndryshe, kjo duhet një konsensus mes kryeministrit dhe presidentit të Republikës së Shqipërisë për të plotësuar vendet bosh të mbetura nga 24 ambasadorë. Mbetet për të parë nëse do të gjendet edhe këtëherë konsensusi. 24 ambasadorë të vendit tonë duket se u ka mbaruar mandati ose janë të ngarkuar me punë duke krijuar kështu një domosdoshmëri për t'i zëvendësuar. Presidenti i Republikës së Shqipërisë Bujar Nishani dhe kryeministri Edi Rama duhet të nisin konsultimet me njëri tjetrin për plotësimin e vendeve në shërbimin diplomatik. Një gjë të tillë parashikon edhe ligji sipas të cilit nga Ministria e Jashtme propozohen emrat në kryeministri. E më pas kjo e fundit i drejtohet presidentit për dekretim. Pasi merr firmën e kreut të shtetit, kandidati për ambasador kryen një seancë dëgjimore në Komisionin Parlamentar të Punëve të Jashtme. Në listën me vendet ku Tirana zyrtare është e përfaqësuar me ambasador, rezulton se shërbimet kryesore të Bashkimit Evropian, NATO, Këshillin e Evropës dhe Organizatën e Kombeve të Bashkuara, diplomatëve tanë u kanë mbaruar mandati. Mimoza Alimi është dekretuar nga presidenti Bamir Topi si ambasadore në Mbretërinë e Belgjikës dhe emisionit të Republikës së Shqipërisë pranë Bashkimit Evropian më 21 qershor 2007 dhe mandati i saj 4 vjeçar ka përfunduar që në vitin 2011. E njëjta gjë mund të thuhet edhe për ambasadorin tonë në NATO, Artur Kuko, i cili në të njëjtin ditë, më 21 qershor 2007 u lirua si ambasador në Bashkimin Evropian, u emërua ambasador në NATO. Nga përfaqësi diplomatike kryesore, vendi vakant është edhe në Këshillin e Evropës, ku ambasadores Margarita Gega i ka përfunduar mandati me 10 prill 2011. Në dy ambasada në Arabinë Saudite dhe Republikën Çeke, duhet të plotësohet vendi ambasadorit, pasi aktualisht këto përfaqësi diplomatike drejtohen nga të ngarkuarit me punë. Listës me 24 përfaqësi diplomatike janë shtuar dhe konsulatat e Milanos dhe New Yorkut, për shkak se konsulët në këto përfaqësi u shkarkuan vetëm një javë më parë me firmë të kryeministrit Edi Rama.